Nga Moska, Kryeministri Edi Rama tha se prioriteti Shqipërisë në kryesinë e misionit të OSBE-s është të përpiqet përpaqja në zonat e konfliktit mes Rusisë dhe Ukrainës. Po ashtu, Rama tha se Shqipëria radhitet për krah aleatave të saj të mëdhenj, NATO-s, SHBA-ve dhe BE-s për sanksionet, ndërsa sa i përket çështjes së Kosovës, ai tha se sa më shpejt Serbia të njohë Kosovën, aq më mirë do të jetë për të gjithë ne dhe për vetë Serbinë. Megjithatë, kreu i qeverisë theksoi se nuk do të ketë asnjë ndikim në këtë pikë. Nuk mundem përveç se të vlerësoj përpjekjet e Rusisë në bashkëkryesimin e grupit të Minskut dhe mbështetjen për zgjidhje paqësore të konfliktit të Nagorno-Karabakut dhe po kështu dhe angazhimin e Rusisë në procesin e Transnistris. Është jetike për Moskën që të ruaj mbështetjen e saj konstruktive e angazhimin në diskutime ndërkombëtare të Gjenevës. Kështu që, pas të gjitha këtyre që thash, dua ta përmbyll me hyrjen ndoshta të gjatë timen, duke thënë se është shumë i qartë se cili është pozicioni ynë si Shqipëri, si kryeministër, ne jemi antar krenar të NATO-s dhe një aleat krenar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian dhe ne qëndrojmë plotësisht në përputhje me miqtë tanë të mëdhenj kur bëhet fjalë për çështje që ministri përmendi si sanksionet. Por, në të njëjtën kohë, dua të them se është shumë e qartë për ne. Si kryesi e ne jemi përpjekur e do të përpiqemi deri në fund ta bëjmë këtë që të mos jemi të përfshirë drejt për drejt me çështjen e Kosovës sepse në këtë pikë domethënë nuk do të kemi asnjë ndikim. Por siç e përmendi ministri, dua ta theksoj që pozita e qeverisë shqiptare dhe imja është shumë e qartë. Sa më shpejt Serbia të njohë Kosovën, aq më mirë do të jetë për të gjithë dhe sigurisht për vetë Serbinë.